Filiali i një banke në urën vajgurore u sulmua me eksploziv gjatë natës duke u kthyer premtja. Lënda plasëse ishte vendosur bankomati që ndodhej pranë derës. Shpërthimi i fuqishëm dëmtoi hyrjen e bankës si dhe bankomatin nga i cili u morën të gjitha paratë që kishte brenda. Pas ngjarjes, policia rrethoi vendin e ngjarjes dhe fiksoi provat materiale. Nga kyçja e kamerave të sigurisë rezulton se autor të grabitjes janë dy persona të maskuar. Pasi kanë marrë paratë në bankomat, ata shikohen duke u larguar me shpejtësi. Sulmi i natës bëri që filiali i bankës të pezulloj përkohësisht punën. Burimet të policisë bën të ditur se agresorët arritën të merrnin rreth 400.000 lekë në bankomat. Nga hetimet e para, rezulton se gjatë natës banka nuk ka patur roje sigurie, por vetëm sistem alarmi të aktivizuar. Agresorët kanë përfituar nga kjo duke vendosur tritoli në vendin ku bankomati nxjerr paratë. Shpërthimi dyshohet të jetë bërë me fitilë.